portokoll i portokallit, pra i kuq me sheg. Çoj portokall i kuq sheg. Nuk e di sakt çfarë benefite ka për nga shëndeti, mirë po mund të them se për nga shija ishte mrekullueshëm. A mund të themi që është më i miri prej këtyre se e pash në kur e ja nisë me prezantu? Realisht, për shijen teme, kjo është për nga shija është më i miri. Për nga cilësitë e mia shëndetit nuk e di, nuk jam as lexuar më shumë për nga shëndeti, për nga vetitë shëndetësore. Mirë po për nga shija më i më thonë që është për vete është më mirë, për mua është më mirë. Ka edhe shumë çajra tjerë, sigurisht që nuk i kemi këto mirë po që unë gjithmonë e potencioj në emision që kushdo që donë me u informu ma shumë munden edhe me klikun rjetet sociale të Lufi Shpk. Po, kemi rjetet sociale në Facebook dhe Instagram faktisht, Lufi Shpk, ku ko pas kohë i postojme produktet tona për vetit e tyre të mira, përveç brendit Bialpin e Ceka ma herët e kemi edhe brendin Vicenium Green Farm që jemi përfaqësues ekskluziv për Kosovë. Është një brend që prodhohet faktisht në Kosovë edhe operon që 15 vite nëse nuk gabojnë tregun e Kosovës. Tashme jemi edhe përfaqësues të Vicenumit. Ka produkte shumë mira, ka uflat mollës, për shembull shëndetshme shumë për hipertension, për diabet. Do më thonë faqen tonë, ko pas kohë i postojmë fatët produktet që me pak klientat më informu. Mendojmë që në ditë të sotit është rritë sociale, janë ndër marketingu maj mirë që mundi me pa një klient për vetit e tyre. Sa dhe që folim, na është mirë edhe me provu klienti me pa vetë. Po besoj që kanari deri ta është me i provu edhe interesi është gëgjaj matë për këta që aja mirë po dhe produktet e tjera. Trego pak se cilat janë komentet e tyre në përgjithsi. A e ka ndru ma bioalpinen? Feedbacku është shumë e mirë. Na gjithmonë si biznes e kemi problem që konsumatorë mas pore me startu me përdojë produktet tona. Dhe mëj me thonë që faktisht tash përbën 4 vite që përbën funksionim si biznes. Nuk kemi brende shumë, po që ato brende që kemi mundu me bo brendet ma cilësore që klientë mundoj i knaqën faktikisht me produktet të cilat pagunet e konsuman. Fatë mirësisht dhe me sot kemë pas fatë, sepse në është një fillimi ku në shumë i vështirë, pasi kemi hynë tregë, mëjë me thonë pas një vita apo ma shumë. Për shambull dhe të Bialpina, halon nuk muna me thonë që jemi ndër lider në tregë, mirë po të produkte tjera, të brende tjera, mëjë me thonë që veç e kemi arritë standin që mune me thonë që jemi lider faktisht të kategorisë. Përsa për Bialpinen, është halon fillimi edhe kemi nevoj për marketing që me konsumu klienti, me po qëfar benefite, qëfar shijesh, cilësinë të tyre. Ajo që